Besimtarët ortodoks në fshatin Nish të Pogradecit vijojnë të ruajnë traditën 500 vjeçare, duke festuar ditën e shënëmërisë në kishën 500 vjeçare të kësaj zone. Banor të fshatit të larguar në qytetet të tjera të vendit, apo edhe emigrant, bëhen bashkë çdo vit duke përkujtuar këtë ditë të shenjtë. Ata mblidhen në kishën e fshatit dhe pas meshës që mbahet aty më pas, festojnë së bashku duke nxjerr mallin për njëri tjetrin dhe tokën që i ka rritur. Është një ditë e shenjtë, e cila përkujton fjetjen e hyrëlindjes së tërshenjtë Marie, fjetjen e nënës së Krishtit, fjetjen e Perëndisë, e nënës Perëndi. Edhe kjo ka këtë traditë në këtë kishë ka tashi edhe 500 vjet që ka kisha është ndërtuar. Si vjet ka patur pjesëmarrje të madhe, duket që në fshat ka lindur prap dëshira për vendlindjen, malli për vendlindjen, e të gjithë kanë dëshirë që të kenë një të ardhme në vendlindje. Pjesë e kësaj dite është bërë edhe kryetari bashkisë, Zoti Ilir Xhakolli, i cili i dhuroi shoqatës edhe një gravur të vitit 1743 nga një gravurist bulgar, Kristofor Zevarovic, e cila tregon Shënaumin dhe të gjitha vendosjet e kishave në qarkun e Korçës. Në vitin 1743 e ka bërë një gravurist bulgar, i quhet Kristofor Zevarovic. Kjo ditë shërben edhe si një mënyrë promovimi të kulturës dhe traditave të zonës, nëpërmjet veshjeve popullore të trashëguara ndër vite, të cilat banorët i kanë ruajtur me fanatizëm dhe janë mjaft të veçanta. Niça përveç kishës 500 vjeçare, ka si pjesë të saj edhe urën mbi 350 vjeçare, edhe kjo monument kulture, nuk mungoj edhe muzika.